Në çdo kohë, në çdo vend, nëse pyet një marinar se cila është ania më e bukur në botë, është lehtë të përgjigjet Ameriko Vespucci. Pikërisht kjo anije prej ku portin e Dursit pas ditën e së dielës. Edhe sot pas 90 vitesh, Vespucci çandetet anë mban botës si një shkollë e madhe për t'i shndërruar njerëzit në marinar, që punojnë në sinkronit të përsosur si një kujpazh i vetëm. Kemi përshkruar qindra mira milje detare, i kemi rënd 20 herë rotul botës. Të jesh në bordin e anijes është njësoj si një udhëtim prapa në kohë. Të kthesh në vitet e lundërtarve të famshëm që përshkronin gjithë detrat e kësaj bote. Ania është njësia me e vjetër në shërbim në marinën e nisur më 22 shkurt 1931. Këtu ka detët mësojnë se çfarë do të thotë të jesh marinar dhe mësojnë rregullat bazë të jetës në det. Prej 90 vitesh ajo është dëshmitare e kulturës italiane në të gjithë botën. Arsyen e ardhjes së saj në Durrës na e tregon më mirë kapiteni Luigi Romagnoli. Jemi këtu prej lidhjeve të forta mes dy vendeve tona, Italisë dhe Shqipërisë, por edhe ato mes marinës italiane dhe tuajës. Mund ta konsiderojmë një takim këtë vizit, por njëkohësisht marina jonë ushtarake demonstron praninë e saj këtu në vendin tuaj. Me 240 antarët e ekipazhit dhe 160 student nga Akademia e Livornos në bordin e saj, krenaria e flotës italiane Ameriko Vespucci hap të hënën dhe të martën dyert për të gjithë qytetarët që duan ta shohin nga afër.